Dëmet e paguara nga kompanitë e sigurimeve në numër në vitin 2022 ishin në nivelin më të lartë historik. Numri kërkesave për dëm shpërblim të paguara nga shoqëritë e sigurimi gjatë vitit të kaluar arriti në 55.705, për një vlerë totale prej 6.25 miliard lekësh ose rreth 55 milion eurosh. Ndërsa në vitin 2021, shoqëritë e sigurimit trajtuan dhe paguan në total 50.541 praktika dëmesh për një vlerë të përgjithshmëre prej rreth 6 miliard lekësh. Viti i kaluar shënoi gjithashtu rritjet e numrit të dëmeve të paguara për sigurimin e detyrueshëm motorik TPL, të cilat arritën vlerën e 3.27 miliard lekëve, më shumë se gjysma e totalit të gjithë dëmeve të paguar në tregun e sigurimeve. Pagesat e larta të dëmeve gjatë vitit 2022 sollën edhe ulje të stokut të dëmeve në statusin pezull ende të papaguara. Në fund të vitit të kaluar, numri i dëmeve pezull të shoqërive të sigurimit ishte vetëm 13.4% e gjithë dëmeve të trajtuara nga ana e tyre, niveli më i ulët historik. Kjo është reflektuar edhe në uljen me rreth 20% të numrit të praktikave të dëmeve pezull, krahasuar me vitin e mëparshëm. Kështu, në fund të vitit 2022, shoqëritë e sigurimeve kishin rreth 8.607 praktika dëmesh pezull nga 10.745 në fund të vitit 2021. Gjithashtu, në vitin 2022 ka patur përmirësim të situatës sa i përket fondit të kompensimit. Nëse më parë, rastet e fondit të kompensimit sillni në sorrëllatje vonesa, madje edhe dërgimin e çështjeve në gjyq, konstatohet se pas hyrjes në fuqi të ligjit të ri për sigurimet në korrik 2021, deri në fund të vitit 2022, asnjë fond kompensimi nuk ka shkuar në gjykat. Në përmirësim të situatës ka ndikuar edhe aplikimi i pagesave përmes siguruesit të drejtpërdrejt, ku 87% e rasteve fond kompensimi janë zgjidhur në këtë mënyrë.